Jam pranvera Shala, jam vetë shërbyse dy fëmijëve, jetoj qëto ku po më sheni. Kom jetu zi e ma zi, dikon që s'ta merë menja që shukon katastrofë, po veç sa mu strehu dikon. Voj mas shumë ti veç për i vend banim dikon. Veç për një vend banim. Pas shumë vuajtjeve e sfidave, ëndra e pranvera Shalës që ajo dhe fëmija ta kenë një kulm mbi kokë, u bë realitet. Sot më ndërës! Historia e saj e dhimbshme që u transmetua në emisionin Studio A, preku zamrat e secilit, përfshirë këto edhe atë të humanistit të madh shqiptar, Halil Kastrati, i cili e mori përsipër që pranverës dhe fëmijëve të saj t'u asiguroj një vend banim të sigurt. Po du me e thonë pranverës dhe juve aty në studio se jetimet e Balkanit e marim përsipër strehimin e kësaj nënën me fëmijët. Sot me ndërës! Pranvera po bën gati që sandet personale, pasi kjo është dita e fundit për të dhe dy fëmijët e saj në këtë shtëpi. Këta lot janë lot gëzimi, sepse vuajtjeve po ju vjen fundi. Sot për mua një ditë shumë egzushme, edhe kam dhënë lajmin që sot po shkojnë banesë. Jena tepër të gëzumë, si onë, si fëmija. Me pa dyrim, po pres, me hinë banestre. Së po di, nuk po më beso që unë dhëtë jem në një ambjent kretë ndryshe, edhe onë, edhe fëmijë, që është gëzimi madhë për ne shumë. Emocion të madhë përjetoj jo vetëm pranvera, por edhe fëmijët e saj, kur e pan humanistin Halil Kastrati. Në këto kushte, pranvera kishte jetuar prej më shumë se 5 vjetësh. Pamjet po flasin vetë, kemi pa pamjet edhe për mes ekranit televiziv në emisionin e Adelinës, kështu që karejta të në kanë bo që ne sot jemi këtu dhe ta marëm familjen të qëjmë në një strehim të ri. Kjo familje bashkë me Halil Kastratin po largohet nga Peja për në fush Kosovë, atje dhe ku do tjetë shtëpia e tyre e re. Unë kam pytë Adelinën, a kanë dëshirë me konë në një lokacion tjetër, më ka thonë që është edhe më mirë dhe më letë për familjen se edhe për punësimit. Edhe neve kemi pas një banes të gatshme atje, për mës me zgjatë periuda më gatë për me strehu këtë pejnë. Pranvera dhe fëmijët e saj po marrin rrugë për në shtëpinë e tyre të re, ndërsa në këtë vend po mundohen t'i lënë të gjitha vuajtjet dhe përjetimet e rënda që kishin kaluar. 5 vite për mu janë konë katastrofë krejtë, kësmet prej sot që do është i madhe i Zotë, veç marë e mirë në shkonë. Rruga nga Peja për në fush Kosovë ishte e gjatë për familjen Shala, pasi të gjithë bashkë mezi presnin të shihnin shtëpin e tyre të re. Momenti është shumë pritur erdhe, dhe 11 prilli do tjetë pa diskutim, datë e shënuar për pranverën dhe fëmijët e saj. Në emër të atyre që kanë dhënë donacion për këtë banesë, për Apçelcin, më nuk e di ku kërë ja dhënë. Kush kështë e pasë që e përqelë? Halitë. Kërë hina në banesë, një ndjesi shumë e mirë që erdha në banesë teme dhe po e ndjej që është banesa jeme.
shumë mirë edhe jam shumë e gëzuar se kam hyrë banestri tash kërkush nuk u zonë në afun i këpi banese shtonë shkut tash vetëm jena vetëm tonë në jam të ndi shumë mirë u pak së përshajit e valojnë një ajtë si motra dhonë e për humanistin Halil Kastrati emocionet e tila nuk ka qmim në botë që i paguan të neve e ndjenjat pa përshkrume që ne i përjetojmë thuj se çdo ditë unë është përshar kam thonë më pysin a bohësh imun në këtë punë? Jo, nuk bohësh imun sepse rastet nuk jenë të njejta, imun ndoshtë a bohëm nuk në bënë përshtypje numri i familjeve që i strahujmë. Ndodhë që brenda një javë të nisim 100 shtëpi. Kjo nuk në bënë përshtypje. Kjo do tjetë shtëpia përhershme e tyre. Këtu ku ta një tutje do të përpiqen të kryojnë vetëm kujtime të bukura, bashkë me njëri tjetrin. Thank you.